Mirë, tani është momenti një të ftuare speciale. Po jam kaq e gëzuar unë që ajo do të këndoj këtu. Mbasmeje është shumë i gëzuar Shalbani, që do ta ketë në sallë, në kulminacionin e mbrëmjes finale. Mendoj që kur diskutohet për artistët të Shqipëri, gjithmonë për ata të dy ka një diferencim për elegancën dhe klasin me cilën kanë ndërtuar karierën e tyre, janë të dy vizionarë, din të komunikojnë si që duhet artistikisht me gjithë profesionistët e sektorit dhe të fushës dhe janë pa diskutim dy ndër emra dhe personalitetet e pa diskutushëm që sot bëjnë hënën e plot. Kemi parë gjysmën e hënës një herë dhe gjysmën tjetër një herë tjetër, po sot do të shojmë hënën e tyre të plot, sepse ai do ta dorëgasë ndërsa ajo do të këndojë. Mike ime është shumë speciale dhe veçantë. Një vajzë talentuar që e ka bërë karrierën e saj dhe CV-ja është bombastike për të treguar se çka bëre ndër vite dhe pse meriton të jetë në këtë finale, por e reja e saj më e madhe dhe sensacionale është që nesër Labyrinth, kënga e saj në versionin anglez, e dini se ku do transmetohet? Është e para artiste shqiptare që do transmetohet nga Vevo Channel, është një nga portalet më të rëndësishëm online në YouTube. Është evropiani dhe amerikani Vevo që do transmetoj Labyrinthin në gjuhën angleze të Miriam Canit, si dhe një kompani ose më mirë producent suedez të cilët do të bashkëpunojnë me të për albumin e ri të vitit 2014, emra që kanë punuar me Jason Derulo apo me Kesha dhe Florence and the Machine. Është kaq bukur që këtyre emrave i shtohet dhe një nga artistat më të mira të momentit që vjen me një kolazh të këngëve të saj më të mira. Zonja dhe zotrinj, vajzat e djem, në X-Factor finale është Miriam Cani. Miriam Cani, shqiptarja e talentuar që befasoi publikun gjerman. Fituese mes 35.000 aplikantëve dhe vendi i parë në Pop Stars në Gjermani me grupin Preluders. 680.000 disqe të shitura të këngës Losing My Religion, 250.000 disqe të shitura të singlit Everyday Girl dhe çmimi Ari i dyfisht, 150.000 kopje të shitura të albumit Preluders in History në vitin 2005. Vendi i dytë pas Robbie Williams në Hit Parade-in Gjerman. 1.000.000 vota për formacionin e saj si grupi më i mirë në Gjermani. E ftuar në The Dom, Bravo Super Show, Top of the Pops, në skena ku kam performuar më të mirët e botës, disa turne të rëndësishme në Europë, 16 videoklipe dhe 3 albume, super videoklipe dhe miliona klikime për realizimet të ndryshme diskografike në Shqipëri. Këngët e saj janë këngët e popit kontemporan, me një personalitet të padiskutueshëm dhe një karrierë brillante në rritje. Është Miriam Cani. Come on.
Miriam Tani, me promovimin e këngës së saj të re që nesër mund ta shihni në Vevo në YouTube. Ne donim që i saktor të bashkonte Alban, jo t'ju ndante, ty aty në panel që Eduard Trokiste dhe ajo që këndonte, se jemi mësuar që ju dëgjojmë shumë bukur dhe në duete. Shpresoj ta kemi këtë kënaqësinë në edicionin e vitit që vjen. Çdo njëri nga ju ka një individualitet artistik të personalizuar, është shumë bukur që ju qëndroni si dy faktorë shumë të veçantë në diskografinë muzikore shqiptare. Mirë, Pespa Alumin, e thashun, vetëm një aeroplan ju ka mbetur që të ndërtoni, se s'keni lënë gjë pa bërë këtu në X-Factor. Sa herë them falënderime për sponsorat, them, mos u bën shumë falënderime, pastaj reflektoj dhe them, kur X-Factor Australia kushton 40 milion euro, Shqipëria nuk është një treg kaq i madh për të kushtuar kaq, ndaj duhet dashuria dhe bashkëpunimi i shumë partnerëve. Falënderit shumë që jeni me ne dhe që materializoni gjithë dëshirën tonë për të bërë gjëra të bukura dhe për të konkuruar me botën e madhe. Faleminderit.